Ky investim është shumë i rëndësishëm për fshatet Bardhaj Bleran të Bashkisë Shkodër, pasi është një zonë që s'ka patur ujë dhe me ndërtimin e kësaj, kjo zonë do ketë ujë 24 orë me presion normal. Para nisjes projektit, ku nuk ka pasur fare rrjet ujësjellësi për furnizimin me ujë, projekti përbëhet nga tre puse shpimi, dy që janë punë në mënyrë të vazhdueshme dhe një pus rezervë në raste emergjente ose kur bien prurjet në dy puset kryesore. Uji i puseve është i sigurt pasi është mbështetur në studimin hidrologjik të bërë, janë bërë analizat laboratorike ku ka dalë i pastër pa asnjë lloj problemi. Ky ujësjellës furnizon gjithë zonën, fshatin Bardhaj, fshatin Bleran edhe lagjen Varreza. Në gjithë pikat fundore furnizohen me ujë. Sasia e ujit sigurohet nga tre puset është mbi 16 litra në sekondë, e cila është më se e mjaftueshme për popullsinë prej 5000 banorësh. Jemi duke kryer riparimet e kanaleve të dëmtuara gjatë ndërtimit të ujësjellësit të fshatit Bardhaj. Shpresojmë me hapjen e kohës dhe brenda kësaj jave të mbyllim gjithë dëmtimet që janë kryer nga ana e kompanisë gjatë ndërtimit të ujësjellësit. Do kthehen sa më parë në gjendjen e mëparshme, të asfaltuara dhe pa hapur probleme me qarkullimin e mjeteve. Falenderojmë banorët e fshatit Bardhaj për mirëkuptimin dhe për bashkëpunimin që kanë patë me kompaninë.